64 nxënës, të cilët nuk kanë mundur të kalojnë testin e maturës në afatin e rregullt, sot u janë nënshtruar pjesës së parë të këtij testi në afatin e gushtit. Sadie Hajdini, zyrtare në drejtorinë e arsimit në Ferizaj, tha se në Ferizaj testimi ka filluar me kohë dhe se përveç disa problemeve me lista, ku disa nxënës mungojnë, testimi ka shkuar mbar. Po, sot do të pamate do të pjesa e parë e testit të afatit të gushtit, do të thotë çdo gjë me kohë ka filluar dhe vetë tash sa filloi para disa minuta. Këtu në këtë qendër janë 324 nxënë, gjithsej listat që janë marrë nga shkolla dhe gjithsej janë 3 qendra të testimit, gjithsej nxënës janë 684 nxënës që do t'i nënshtrohen sot testit të maturës. Mirë është shku, ka diçka do pengesa rreth listave, po e rregulluam bashkërisht me drejtuarët e shkollës. Çdo gjë do thotë vetë çka fillu, këtu në këtë qendër momentalisht ka fillu çdo gjë, nuk ka asnjë problem. Ndërsa Bekim Morina nga Komisioni Qendror i Maturës tha se janë të vendosur që të minimizojnë lëshimet eventuale që kanë ndodhur në afatin e parë të provimit, siç janë përdorimi telefonave nga ana e nxënësve dhe vetë monitoruesit. Këtu nuk kemi pa që kanë ndodhur diçka e tillë, po mundohemi me bëj gjitha angazhimet për pjeket tona që mos më ndodhë një gjatë tjilë, dhe tash kemi vrejt me i paragucit të tjilë. Janë nërë me cilulora, me gjithë telefonet janë marë, dhe me thonë që cilin gjatë që është dhanë vrejt janë në fillim, që nuk lejohet përdorimi telefonit, gjdo tentim e përdorimi telefonit është një regull që nxënë që nxilet jashtë dhe hup të drejten e testimit. Tuf se vremi pa, ndonjë paragullëci, mungojnë paracitjet, mungojnë letë njëftimat, në me thonë të nxënëzve, pastaj ne duhet të diskutojmë me drejtorinë komunale të arsimit edhe drejtorinë e shkollës që marrin përgjegjësitë, sepse nuk mund të lejojmë nxënë që nuk e kanë paracitë problemet. Ndryshe, maturantët e mbetur për këtë afat të maturës do t'i nënshtrohen pjesës së dytë të testit më 1 shtator në lëndët profesionale.